Operatori shpëndarjes energjisë elektrike është duke investuar 10 milion euro në bashkinë e Pogradecit për të transformuar cilësinë e furnizimit me energji elektrike për 48.000 abonent. Investimi, sipas dhënave nga ushe, përfshin ndërtimin e 9 stacionit të ri, vendosjen e 10 fidrave, ndërtimin e 65 kabinave, shtrimin e 42 kilometrave linjë tensioni mesëm 20 kV, 40 kilometra linjë kabllore me standarde të sigurt ABC, si dhe vendosjen e 800 shtyllave. Projekti ka nisur në fillim të këtij viti dhe aktualisht po punohet për ndërtimin e 6 fidrave 20 kV. Ky investim garanton rritjen e sigurisë së shpërndarjes së energjisë elektrike, duke ulur humbjet në rjet, dhe projekti mbulon nevojat e qytetarëve për 35 vite të ardhshme. Për më shumë se 40 vite në rjetin e shpërndarjes së energjisë elektrike në bashkinë e Pogradecit nuk ishte bërë asnjë ndërhyrje, duke sjellë një amortizim të rjetit. Kompania e cila aktualisht po kryen punimet, ka hartuar një plan masash në mënyrë që të mos krijojë pengesa për mbarvajtjen e sezonit turistik.